kaluar në një moment tjetër. Oh, oh, ej, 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 ej. Kalem, kalem, kalem. Ha, Hajde, hajde pastroje qitu skenën pak. Qe për me s'bërtit, ka dal. Jo, jo, s'po bërtas, po... Ja, s'po bërtet, as po nin vetin, a? Po thirr, po Po, da që të thirr ty gjithë shpia. Hajde, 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 hajde. Po, çka ki, nuk po ke në disponim diçka? Jam disponim. A, çka ki? Na shkoi jeta keq shqiptarëve tu pastru borë, pastro në Gjermani, pastro këtu, që 15 vjet u bo pavarësia, ej, 15 vjet, gati ja hin bylyk, unë hala, hala tu pastru në e. Krejt jeta më shkoi tu pastru. Po, qysh po kalon Gjermania atje? Çka po të thotë shefi? Qysh po kalon? A, shefi më do shumë. Ha? Si të më shethet ku je Eran, hajde kotone. Ktheje shpinën, vëp, të më qenonët ma qetë 50 kila në shpinë, vëp. Dhe duhet. Edhe? Çoj se në shtatin kat përpjetë. Po, a? Edhe qaq shumë më dënë, ka dy thasë mi qetë ka njëherë. Ka një herë, po, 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 Kur shkollohesh, që shte e ki. A, a, Ti me shkollë, burrë, bëllë ka si që ka këthy shpinën kërkuj, halo. A ne, apo, apo vjen pak ma, ma qiknaj, se i shkoj E, ja, tash me ta në unë ka dëni me si marrë. Po e ke do na imi në qosh atje. Mirë. Me si më keni gjetë pa shkollë, tash krejt ka me fshi, dejte me tërnek atje. Mirë, mirë, edhe qanin, ai pak, hajtë Po, aty. po, ka dush. Ofroj aty. Çka, po çka ta merr menja mo kalem? Pse na shqiptarët kështu jemi mrapa? Pse jem demela, një e dyta jem pa shkollë. Ha. Po burrë. Gjermani që ti shkollën, a na quam në katun atje qikat i nolën pi shkolle. Po, a? Motrat e mija hala, u plaken burrë ku shkojnë komunë, din me shku japin gisht. Ku, ku, ku me hes për para? Hajde i thënë banulla, he, ku kunon. E kam i pas shoki, po të kallzoj. Ha. E ke pa, i është bashtet punën. Hala kujton që toka është e rrafsh, kështu thot një bullë e man, në shpinë e sër ta livrit veshin, dridhet toka. Që sa me po po familje. I thash një ditë, thash, po me ko ashtë të shyqyr, thash që s'mi vjen ai bollic rrethet, a di? Po. Ai veshin ko për livrit, çka po di bë tokës, po me arë bollic ha burr. Po, Po, na gjuma, marë, sa zoti e di burr. Jo, na jem pasha zotin. Që shtë jem na shqiptar, demel shqiptari burr, s'punon, zorin e dën. I kam do kështë jaj, s'punon hiç burr, i pri, pret që t'i kruhet dora atë nesër ka me marrë pare. Pa punu s'ka na jem. Jo, valla. Jo, laj, ka dush në të kruhet, s'ka pare, do të migroja. Me nis me të krune me dyja të isha kru burr. Të na e ke pa do që thojnë, po më kruhet hona, del idhnim, gratë ma shumë. Po. Që që në seneve besojmë. Po, dhe po. Ma shumë i besojmë gratë kur thojnë, po më therë guni nesër prishet moti sa i tajrë sylës burr. Po, Po, veç, pa ma hije kum pas një gru të migjës jaran. Që? E trasha ka, kam të keq zit që kaq themrat të qanën, ashtë e kini po granimin. Po? Beso burr, një me që lejke motin e vredunja. Ha. Si the ke nesër bjesh i breshën kërsit ke. Beso burr, për një javë ta kallzoj ke motin. Veç e qitë ke kamën prizore, si the ke nesër dil kësit, të bëj livollën me se të të heq në emë pasha familje. Pa problem hiç. Ja, kon, që ashtu ja kon pasha zotin. Ha. E që shtë bre në emë. Ka dalë ma, o, breshka po do këtë dishka, po nxen dilli, për haj, për haj. O, hajr pas Ja pas kënë rrullam të miris. A! Po, po, burr. Valla bol tarak i shko pasha zotin. Një por dham ja shteri miris. Nu, miri urime për dham tri. Faleminderit. A mu i qetë kejt fjallët? Po. është zërë dhe të adaptohesh. Po, me germën S, po kam pa. Do ma kresurët, për shembull çuna im loj emë, që të që atë vynë, atë aty, dhe. po, aty ku nuk ka S, nuk ka problem. Ose më shilegujën. Jam shilegojnë për kënon mirë. Ki kujdes se me këta, tash dhamë dhe të adaptohen s'ka ndjenja burr. Po? Nuk e Me din sa pa ka kafshën, ha? qenë. Këta sheni na imi në ditë pa vesh, atë ja pa huna e për qytet. Po, po, burr. E, kemi kaluar në një moment tjetër. Oh, oh, ej, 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 ej. Kalem, kalem, kalem. Ha, Hajde, hajde pastroje qitu skenën pak. Qe për me s'bërtit, ka dal. Jo, jo, s'po bërtas, po... Ja, s'po bërtet, as Po po nin thirr, vetin, a? po thirr. Po, po, da që është të thirr ty gjithë shpia. Hajde, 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 hajde. Po, çka ki, nuk po ke në disponim diçka? Jam disponim. A, çka ki? Na shkoi jeta keq shqiptarëve tu pastru burr, pastro në Gjermani, pastro këtu, që 15 vjet u bo pavarësia, ej, 15 vjet, gati ja hin bylyk, unë hala, hala tu pastru në e. Krejt jeta më shkoi tu pastru. Po, qysh po kalon Gjermania atje? Çka po të thotë shefi? Qysh po kalon? A, shefi më do shumë, Ha? si të më shethet ku je Eran, hajde kotone. Ktheje shpinën, vëp, të më qenë honët ma qetë 50 kila shpinë, vëp. Dhe bje. Edhe? Që e se në shtatin katë për pjetë. Thua? Edhe qaq shumë më dënë, ka dy thasë mi qetë ka njëherë. Ka një herë, parë, po, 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 shkollohesh, që shte e ki. A, a, Ti me shkollë, burë, bële ka si që ka këthy shpinën kërkuj, halo. A ne, apo, apo, apo vjen pak ma, ma qiknaj, se i shkru E, ja, tash me në në unë ka dëni me si marë. Po e ke do na imi më qosh atje. Mirë. Me si më keni gjetë pa shkollë, tash krejt ka me fshi, dejte me tërne ka tjetë. Mirë, mirë, edhe qanin, ai pak, hajtë Po, aty. po, ka dush. Ofroj aty. Çka, po çka ta merr menja mo kalem? Pse na shqiptarët kështu jemi mrapa? Pse jem demela, një e dyta jem pa shkollë. Ha. Po burë. Gjermani që ti shkollën, a na quam në katon atje qikat i nolën pi shkolle. Po, a? Motat e mija halo, u plaken burë ku shkojnë komunë, din me shku japin gisht. Ku, ku, ku me hes për para? Hajde driton banulla, he, ku kunon. E kam i tha shoki, po të kallzoj. Ha. E ke pa, i është bashtet punon. Halo, kujton që toka është e rrafsh. Kështu thot një bulle man, në shpinë e se ta livrit veshin, dridhet toka. Që sa me po po familje. I thash një ditë, thash, po me ko ashtë të shyqyr, thash që s'mi vjen ai bollic rrethet, a di? Po. Ai veshin ko për livrit, Çka po ti bë tokës, po me arë bollic ha burr? Po, Po, na gjuma, marë të zoti, e di burr. Jo, na jem pasha zotin. Që shtë jem na shqiptar, demelo shqiptari burr, s'punon, zorin e dënë. I kam do kështë jaj, s'punon hiq burr, i pri, pret që ti kruhet dorat nesër ka me marrë pare. Pa punu s'ka na jem. Jo, valla. Jo, lloj, ka dush në të kruhet, s'ka pare, do të migroja. Me nis me të krune me dyja të isha kru burr. Të na e ke pa do që thojnë, po më kruhet hona, del idhnim, gratë ma shumë. Po. Që që në seneve i besojmë. Po, dhe po. Ma shumë i besojmë gratë kur thojnë, po më therë guni nesër prishet moti sa i tajrë sylës burr. Po. Po, veç, pa ma hije kum pas një gru të migjës jaran. Që? E trasha ka, kam të keq zit që kaq themra të qanën, ashtë e kini po granimin. Po? Beso burr, një me që lejke motin e vredunja. Ha. Si the ke nesër bjesh i breshën kërsit ke. Beso burr, për një javë ta kallzoj ke motin. Me që qitë ke kamën prizore, si the ke nesër dil kësit, të bëj livolën me se të të heq në emë pasha familjen. Pa problem hiç. Ja, kon, që ashtu ja kon pasha zotin. Ha. E që shtë bre në emë. Ka dalë ma, o, breshka po do këtë dishka, po nxen dilli, për haj, për haj. O, hajr pas Ja pas kënë rrullam të miris. Ah! Kaluan në një moment tjetër. Oh, oh, ej, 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 ej. Kalem, kalem, kalem. Ha, bre. Hajde, hajde pastore që tu skenën pak. Që për me zbërtet ka dalë. Jo, jo, s'po bërtas, po. Ja, s'po bërtet, as Po penin thirr, vetina. po thirr. Po, po, da që të thirr ti gjithë shpia. Hajde, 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 hajde. Po, çka ki, nuk po ken disponim diçka. Jam disponim. A, çka ki? Na shkoj jeta keq shqiptarëve të pastru burr, pastro në Gjermani, pastro këto, që 15 vjet të bo pavarësia, ej, 15 vjet, gati ja hinë bylyk, unë e halo, halo të pastru në emë. Krejt jeta më shkoj të pastru. Po, qysh po kalon Gjermania atje? Çka po të thot shefi? Qysh po e kalon? A, shefi më do shumë, Ha? si të më shethet ku je jaran, hajde kotone, ktheje shpinën, vëp, të më qenë honët ma qetë 50 kila shpinë, vëp. Dhe bje. Edhe? Që e se në shtatin katë për pjetë. Thua? Edhe qaq shumë më dënë, ka dy thasë mi qetë ka njëherë. Ka një herë, parë, po, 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 ka. Kur shkollohesh, që shte e ki. I ka lakmi, A, a, ti me shkollë burr, bële ka si që ka këthy shpinën kërkuj, halo. A ne, apo, apo, apo vjen pak ma, ma qiknaj, se i shkru E ja, tash me në në unë ka dëni me si marë. Po e ke do na imi më qosh atje. Mirë. Me si më keni gjetë pa shkollë, tash krejt ka me fshi, dejte me tërne ka tjetë. Mirë, mirë, edhe qanin, ai pak, hajtë Po, aty. po, ka dush. Ofroj aty. Çka, po çka ta merr menja mo kalem? Pse na shqiptarët kështu jemi mrapa? Pse jem demela, një e dyta jem pa shkollë. Ha. Po burr. Gjermani që ti shkollën, a na quam në katon atje qikat i nolën pi shkolle. Po, a? Motat e mija halo, u plaken burr ku shkojnë komunë, din me shku japin gisht.